Zonja Mare, mos ka faj gjithashtu edhe edukimi, shkolla, shpeshherë të mësojnë përmendsh më shumë se sa të kuptosh atë që duhet mësosh. Të falenderoj shumë për pyetjen që bëre, është një pyetje shumë e thellë që duket si e përcip, po që pikërisht është ajo që thash në kryeherës. Nuk ka nevojë të bëjmë njerëz si shkencëtar, ka nevojë të bëjmë qytetar. Çdo njeri thuhet në psikologji, brenda çdo njeriu flet gjeniu. Dhe këtë e ka vënë i madhi profesor Beqja, një nga psikologët më të mirë shqiptar, i cili tregonte që e ka thënë një shprehje tjetër të dytë, shumë të bukur që më ka pëlqyer gjithmonë, edhe ëngjëlli edhe djalli janë brenda tek i gjalli. Që do të thotë brenda nesh janë dhe energjitë pozitive dhe energjitë negative. Nëse ne në shkollë do tim të nxisim atë që quhet fantazia për të bërë realitet, do nxisim mirësinë për të patur energjinë e mirë. Do nxisim të mësuarin pozitiv në mënyrë që jo mami dhe babi të kënaqet për dhjetat që ti ke marrë, se si kanë marrë dot ata, po që ti të ndjehesh mirë dhe nëse shoqëria do kuptojë që edhe kur je qumë me rregulla, nuk quhesh qumë mami, por quhesh qumë me vlera, dhe nëse je një gocë e fortë, nuk duhet të jesh një gocë lace që të bësh si çunat e rrugës, po përdor fjalorin e rrugës, po duhet të jesh një vajzë që cilësia, bukuria, supremacia nuk është ke forca, ke fyerja, ke fjalët që kur i dëgjoj ndonjëherë këto të reja, sinqerisht kam frikë të them ku jemi, kjo do na bëjë që të kuptojmë që mjediset e punës, mjediset e shkollës, mjediset e edukimit, mjediset e arsimimit, po dhe mjediset e argëtimit, edhe mjediset e motivimit, të jenë thelbësore për jetën. Pra ne mendoj që nëse familja e ka dëmin për birësh, nëse shkolla e dëshiron individin e fort, të mirë, por dhe guximtar, dhe nëse shoqëria nëpërmjet jush, që jeni media, që jeni pushtet shumë i rëndësishëm, promovoni vlerën e shoqërisë, edhe përdorimi edhe përdorimi i telefonit do të jetë në nivele më të ulta, mado mendje apo jo. Unë falenderoj shumë, ishte një temë e cila në fakt zhvilloi edhe shumë nën tema të tjera, do doja që të kishim më shumë kohë për të komunikuar së bashku. Falenderoj shumë edhe një herë. Ju falenderoj një mbrëmje të qetë. Një ver të parë, edhe pse jo, të gjithë të rinjve, të shkojnë të gëzojnë pra detit, të nxjerrin energjinë negative, të merren me sport, po mos harojnë në darkë të lexojnë të paktën një faqe. Faleminderit shumë. E mbyllim me këtë mesazh. Do shkëputemi për disa minuta publicitet.